as hoxha, as unë nuk e përna përfajsojmë vetëm familjen tonë, edhe emrin tonë. Po ishtë i thonë maherë që ka hoxhëlorë që këta e në prejkë prej ligjerat aftyre. Por nëse jenë ata hoxhëlorë, edhe në më qumi për lytë të gjithë hoxhëlorë tjerë, kjo është ofendim. Se ka hoxhëlorë, jem të rritë e mithë fitë, që janë komtarë, që e dojnë atë dhevën, që e dojnë komin edhe që kanë dhekë për këtë tokë. Ka prifta cëllë të filluën nga Domlush Gjergji, e shumë prifta tjerë, cëllë të jenë shumë komtarë, e që i përshëndes shumë, gjitha ta hoxhëlorë e gjitha ta prifta, cëllët kanë përnu për kombin, edhe përnojnë për kombin, edhe qëndrojnë gjithmonë aty ku duhet me qëndruar. Nëse ky grup i prifteve që edhe këtë fotografi ky zotëria vlla im, edhe disa prifta tjerë, edhe disa hoxhëlorë tjerë, mundohen neve, disa grupët caktune, neve, me na përqasi kom, atjere na jemi në mjerim, atjere na jemi kërpun, hiç nuk jemi, se dhja e në pajtimit. Neve o vëllazën s'kemi nevoj nëse ka gabu Shefqet Krasici ose Këqira. Shefe Drej, a dolem me një tim tjetër? Po, dolem. Dishta me dolem me një tim tjetër. Ishte, veç pak, huq, më falj. Dhe së dhe përmend emra dhe nuk jemi... Po, urna huq, pa një dhe urna. Dhe thëtë, këto kja levizin nuk këtë bëj me ligjeratër në shënje... Pse? Pse? Pse nuk e ndërën njëri u fejnë për shkakt ligjeratës një hugje. Po këta përdojnë që e këta nuk përqenë? Eventualisht nuk i përqenë njëri dhe gjënë tjetërën, ose nuk e dhe gjënë asë njojnë, po fejnë nuk kopë se të ndërëj. Hajta vejtë me Shepe Drien, para disa mungë, nëse s'ka pojnë nuk është një vjetë, ka do një aferë që dhe më thonë 100 mjerë i në gjitë me një tiqë. Kini bu por edhe jo bur. Sa Dri? Pandeve që pyjti për të bëjë. Unë e përfajsoj të isën time, unë e përfajsoj një emnin tim, unë se përfajsoj asë një teqe tjetër. Po për jenë gjithë me një teqe? Se cili ishe, në regullë jenë gjithën, se cili ishe e përfajsoj një teqe në vetë. Normal. Se cila kishë që i ka 100, 200, 300, e përfajsoj që i prifti aty që i përfajsoj në ato. Ne nuk përfajsoj masi tëmë. Edhe me të vërtjeti mi bon shumë që i përmendëm emnet edhe ata, se pa vjenet me... Kanë gabu burë, Zotin është i pa gabu shumë. Pas kanë gabu e, ne du t'jemi tash unitet që i mos t'gabojmë më hoqë e fëndi. Sepse kjo revolta në ka pru djeri në kitë pikë. Po, për ka posë edhe rose për shamën kur njerës kanë shku të shëllir, kushtë i me ishpa e ofendua s'kanë, ka posë rose që i këmë rëzukë shtu në për tole që... Kur ka shku të më thonë me asë i kanë rrallë njerës për shumëll që kanë kënë sëse ire, i kanë shpu me shtafësikira, me kachavita, koshë e lirë që i kanë. Budaloki dhe paditoria që në eskalim. Qëka i bënë të për shumëll basës e mërë me orë të ti me i kësë ire të kushtimisht? I shola se rrëpim se kur që ja heki. Qoka? A e rrej për shumëll, a e kështë e rrej me... Jo, sot nuk rrejt njeri ka ardhen. Bom një lutët e i madhe i Zotë për një largu. Pa përbësa dhe një lutje më këtu i këta më fejnë muslimonet e na. Po? A ki përbësime po publikisht një lutje për basen e verë më këtu i të na. S'kam nevoj, ishtë kjo e ka zgjedh të besimit katolik kanartë të une. Ja, digjob, për sy të balit kanartë të besimit katolik edhe i kumë pranu si vlazet e mi edhe i kumë përqafu. Dhe më nësë përbën lutje për këto, në pëtë lësë me bën një lutje për basen e verë. Pse më bën lutje për këto? Pse më bën lutje për këto? Pse më bën lutje për këto? Kë më këtë të na, apet shoko? Pse më këtë të na, këtë ujë një është të kënjë shqiptar. Panete për këtë të fe? Jam shumë krenar që është shqiptar dhe jemi shumë krenar. Jemi shumë kënarë, ne jemi vlazën, o vlazën. O, së drejnë mjeri. E qka nëse vjen pasen verë, të më thonë më këshirë për se iret e ti? A e shpon me kachavita ju? A? A e shpon me kachavita? Jo, bre, përbisa, e shumë gabime i madhë, bre, ju lutëm, bre. Jo, lutëm, ju s'ku pa e gore, vëllohet. Për si të balë, jenë dyqo, kanë ndodhen ato gjonë. Për bërë shumë, se të kam shëq. Për huqa, huqa si shkru në më dhja.